Vajza e Sinan Vllasaliut le pa fjall me elegancën e saj. Këngëtari Sinan Vllasaliu është ndër zërat më të veçante estrades muzikore shqiptare. Ai ndon shpesh imazhe të ndryshme nga përditshmëria, si nga profesioni, po ashtu edhe nga jeta private. Këngëtari i njohur ka një edhe të vetmen vajzë e donen. Ajo, së fundmi u paraqit me elegante se asnjë herë më parë. E veshur me një kostum vezullues dhe me ndryshimin e flokëve, ajo la të gjithë pa fjalë. Edona është nën e dy fëmijëve, por së shpejti do të bëhet edhe me një vajzë. Lajm ky që bëri Sinanin gjysh për të tretën herë. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.